بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. falëndërimet i takojnë vetëm Allahot subhanahu wa ta'ala, vetëm Allahot e falëndërojmë, vetëm prej Allahot ndihim falje, ullëzim dhe shpëtim kërkojmë, pacja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahot qofshin për të dërguarin ton të fundit, profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem, për familjen e ti të ndërshme, për shokët e ti besnik, dhe për të gjitha ta besimtar musliman që me besnik krije pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Pastaj të ndëruar vëllazër, të praneshëm dhe ju që përna ndishtëni për mes e, ekraneve të internetit apo televizionit apo ku do që jeni. Do jemi son të jemi sonte së bashku në ciklin e ligjëratave, në vazhdën e ligjëratave që flasin për smundjet e zemrës. Ma konkretisht, me disa javë të tëra, jemi me smundjen më të rrezikshme të mundshme, e cila e godet zemrën e besimtarit, e pa dyshima jo është gjelozia. Pasë që falëm për e, të kuptuarit e drejtë të gjelozis, falëm edhe shkacet pëse vje njeriu dërit e gjelozia, falëm edhe dëmëthanjen e gjeloziz nga këndveshtrimi islam dhe razikshmerin e skajshme të gjelozis, nësa jo gjinde të këbesimtari, kemi filluar në takimin ton të fundit me punët apo shkacet të cilat na mbrojnë neve nga xhelozia dhe nga njerëzit që janë xhelas. Dhe kjo është e një rëndësie të veçantë në mënyrë që njeriu të merr masa preventive, të merr masa mbrojtëse para se të goditet nga xhelozët uh, apo nga ngacmimet apo nga uh, provokimet e njerëzve xheloz të mbrohet dhe të dinë se si të mbrohet dhe me çfarë të mbrohet nga xhelozët dhe xhelozia. Nëse ju kujtohet në javën e fundit kemi përmend tri shkaqet e rëndësishme të cilat na mbrojnë nga xhelozia. Sonte inshallah taala do të vazhdojmë në shkaqe tjera apo në punë tjera të cilat na ndihmojnë që të mbrohemi nga xhelozia dhe nga njerëzit xheloz. Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala në librin e tij ka thonë mund të mbrohemi nga e keqja e xhelozit, nga e keqja e xhelozis me 10 xhera. Dhe ndër të tjera përmend një çështë shumë e rëndësishme, ajo është të kërkojmë mbrojtje tek Allahu nga e keqja e xhelozit. Të kërkojmë mbrojtje Allahut që të na mbrojë nga e keqja apo nga sherrri i këtyre njerëzve që janë xheloz dhe kanë xhelozi. Sepse Pra ja që kemi thon në ligjërata e kaluara kemi kuftuar sigurisht se xhelozi nuk pran së punuari, nuk ndalet së punuari derisa të mundohet të largojë të gjitha ato të mira, ato dhunti që na i ka dhënë neve Allahu subhanahu wa taala. Pra xhelozi nuk flani çet, nuk hani çet, nuk pini çet, nuk mësoni çet, nuk udhtoni çet derisa të mos i largon të mirat prej atij personit të cilën e xhelozan do të thotë dhuntit begatit që na e ka dhënë Zoti, dikush është interesuar me një tramë me i largu të gjitha vetëm e vetëm se ndoshta ai vet nuk i ka arrit ato apo nuk ka arrit deri ku ai aspiron apo ku synon ai. Andaj jo rastësisht Allahu Teala në kapitullin e parafunit, në surën e parafunit në Kur'an surja El Falaq, e cila preferohet çdo herë të këndohet pas namazëve farze. Nëse keni praktikue, mirë, nëse se keni praktikue, tash shë praktikone, është mirë, sënët të cilën e ka praktikur, Rasulullah s.a.s. Masi ka dhonë selam, në të djavë dhe në të majtë, ka fillu me bo e, dhikrin e namazit. Që do të tëtë me bo dhikr me përmendë Allahun pas namazit. Dhe nga dhikri i ligjësuar, i ligjëshëm dhe i preferuar, dhe që pa të dyshime dhe shpërblejt njëri për të nese e praktikon, është që të këndohen edhe tri kaptina, tri surat e fundit të Kur'anit, është fjara për kaptinen El-Ikhlas, el lfelek edhe nasë. Në gjuën e popullit është fjala për surën Kull hua Allahu had, kull au dhe brabil felek dhe kull au dhe brabil nas. Zatën, kjo është edhe në dhekrin që kemi para gjumit, kur dëshërëm të përmendim Allahu para se të bim me është mirë që me këto tri sure ta përmendim Allahun dhe është një begati e madhe në këto tri sure. Në këto tri kapitina është një begati, një dhuratë e madhe që na ka dhënë neve Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë surën, kapitinën El Falaq, Allahu taala na mëson se si të kërkojmë mbrojtje apo si të kërkojmë ndihmë tek Allahu nga njerëzit që anxhalas, nga njerëzit që mendojnë për neve të keqen. Dhe thot Allahu taala që të themi ne wa min sharri hasidin idha hasad. O Zot më mbroj nga keqja e xhelozit që xhelozan. O Zot më mbroj nga sherrri, nga keqja e xhelozit që xhelozan. Na pra çfarë mësimi të, të kemi? Çfarë mësimi të, të këndshëm Na nuk kemi kota është me o marë kush përna gjelëzën neve, me mendu, apo më gjelëzën djali agjes, apo më gjelëzën djali tezes, a i halës, apo më gjelëzën shoku i klasës, apo më gjelëzën shoku i shkollës filora, shoku i studimeve, apo më gjelëzën një afares, një biznesmen, apo një politikan, apo një kojshi, apo një akraba, apo një dikush tjetër. Nuk kemi në kokshtë me listë edhe me i pata shkush është duke në gjelëzën neve. Në kejtë këta, që na gjelozojnë neve, nuk Allah në kënë të ngush familjar, po, la kadar Allah, mos e bovë këtë caktim, po, nëse jemi së me na gjelozu edhe të afërmi ton, atëre krejt na i fusim në një thes, dhe këtyne ju thojna njerëz që kanë haset, që kanë gjelozi, dhe këtyne ja mbyllim byllim dere në veprimit, kur themi, wa min shërri hasidin idha hasat. Pra, me një fjalli, për mbledhëm krejtë, le të jenë 3, le të jenë 10, le të jenë 300 euro na Zot, wa min sharri hasidin idha hasad. Ne nuk kemi tash kuas, Zoti nuk na mëson me bo etiketime. O Zot, me mbroj nga sherrri i kusherinit të tretë se është xheloz edhe ka xhelozin ndaj me. Po pse më vëllai pa etiketë të njërin? Na zëma do që kemi çel, me i pa. Po. po na e letojmë se vet Kur'ani si libri, jo po e shefni. Krejt jeta jonë, para krimit tonë, Para fillimit kësaj bote, e mas i filloi u kriju bota, e mas i u kriju njerëzit, e gjenet në fakt, pastaj edhe njerëzit, e pastaj krijesa të tjera. E deri në kiamet, e mas kiametit, e xhenet, e xhenami, deri te paraqitja Allahu Allahut Teala para xhenet live. Kretë këto po për mlidhen në një libër që nuk ka shumë voluminaz. Në një, një libër me 600 flet. Në një, një libër të vogël në Kur'an. I vogël në pamje, por i madh në domethënie, Por ata dhe Allah nuk ka përmen këtu në me detajizu disa gjana që nuk në ndihmoj neve për jetën tonë. Por shambull, me pas përmen Allahu, kërkom brojtje nga kushërinjet, kërkom brojtje nga shokët e generatës, kërkom brojtje nga kolegët, kërkom brojtje nga ata, kërkom brojtje nga ata, ty shka nata Allah të kërkom brojtje pej filan të prefistekut. Por këti ka përfshi Allahu ta'ala, ala, u amin shërri hasi din Dhe kërkimi i mbrojtjes të Allahu nga shërri gjelozit është dhunti sepse ne kur themi u amin shërri hasidin i hased o zët më mbroj nga shërri nga e keqja e gjelozit që bon gjelozi që ka gjelozi ne i mështetemi i mështetemi ati që është e razik që është furnizos që do të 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 kja? Kë do të thotë sikur ne po i themi Zotit, o Zot, o Razik, o furnizues im, ti më ke dhënë shëndetin, ti më ke dhënë diturin, ti më ke dhënë pasurinë, ti më ke dhënë familjen, ti më ke dhënë shtëpinë, ti më ke dhënë këtë, ti më ke dhënë atë. Dikush nga robët e tu po dën me mimar, po ti më ke dhënë. Mos e lë me mimar se s'jan të ti, po tuat janë, ti më ke dhënë. Sikur të mos ishin të nevojshme, sikur të mos ishin të dobishme, ti s'më kishe dhënë. A pi a merë juve mendje që si Allah s'ka mujtë këtë njëzët me i bo të pasën? A ka mujtë me i bo? Po. Po nuk është të dobishme për neve me qenë këtë pasën. A nuk ka mujtë Allah o neve, hasha runa zotë me bo këtë pytje, a s'ka mujtë Allah o neve këtë me në bo me shtëpia ka dhe të Ose shtëpia të kalibrit shikan shëjkët, prensët. Ose njerëzët që janë shumë të pasën. Edhe matë mira në kishë dhe në Allah, Edhe do të në emrin Allahot, po në gjenetë. Do të na jap shtëpia që syri si ka pa. Veshi për to s'ka dëgju kur që ka si shtëpish. Edhe zemra njeriu, apo mendja njeriu s'ka imagjinu se mund të ketë as i shtëpish. Do të na jap Allahu Teala. Po atje janë të nevojshme, këtu nuk janë të nevojshme. Për ata, ato që na e ka dhënë Zoti, ato janë të nevojshme për neve. Edhe ne. Edhe ne i drejtohemi atij që na e ka dhënë, se ti nuk më ke dhënë, asun ty s'ti kam dhënë, as xhelozi neves na ne i ka dhënë. Andaj mase ai s'na i ka dhënë, edhe pasi që ai nuk ka punuar atë drejtim që na me i pas këto të mira shëndetin ton para se gjitha shfen që kemi alhamdulillah po pastaj familjen e shëndosh në islam pastaj edhe të tjera që ka i kemi gjelozi nuk ka punu në këtë drejtim që ne të jarim këto atëhere ne i drejto me ati që ne i ka dhon ajo është e razë këfër një ajo është mbrojtë si jon ajo është mbrojtë si jon Edhe në sa, në jetët Kur'anit, Allahu e përmen se Allahu është mbrojtë si ma i mirë i besimtarve. Ajo është mbrojtë si ma i mirë. Andaj, e, i kërkojmë Allahot që të në mbron nga i, që po dëshiran të në i marë, ose disa gjeloza nuk dojnë me ti marë, po me shme ti largu, ti mësë me i pasë që ato. Ajo i ka, po të ashtin një farë po i bon konkurencë edhe aje logaritës e ti, konkurrentit ti, apo rivalitet, nuk e përbalo rivalitetin, e ke pasë që provim t'i i kush kërhen, kërë e merë dhjetë që knaqet, shala mesin e ju s'ka, po ka për i studenta, kërë e merë dhjetë që knaqet, edhe rrën i disponum dhe rrën i dalin rezultatet krejt, por në qëtë afat, po e zonë afatin e shkurtit, kanë dalë edhe tre tjirë me dhjetë, që që asaj gjenerate, me njerë zbetë, që ka ka ndodhë? Ja, ja Me një herë shihet xhelozia. Pse dikush arriti si kuraj? Do thotë ky nuk e ka problem se ky vet ka arrit në 10-shë, i shkëlqyshëm. Mirë po problemi pse dikush u bë si kuraj? Nuk e doran e rivalitetin. A ka diçka në botë se doran rivalitetin? Logjikisht, vetëm Allah. Vetëm Allah nuk e doran shirkun me i bë rival. Vetëm Allah nuk e doran rivalin. Çdo sa mund të më pas rival. Edhe nëse mund të më çani mufti, ni alim, alim, Po të një të komë në veçanë edhe një alim i njaj shumë e te. Ky e përballon përbalon rivalitetin, se ilme, urtsia, menqëria, është dhëratë Allahot. e Allahot. Dhali ke fadlu Allah, jo ti hi me kjo dhurat, fadilet e Allahot, ja jep kuj Allah, subhanahu wa ta'ala. Andaj, do të me pas kujdes. Mos me uzbe, mos me prish ftyren, kur dikush arrinë në të ku ke arritë ti. Pa marë parasysh, Çfarë mund të flitet se ka raste që njerëve merr edhe shkëlqyshëm notën, po ka intervenime. Po ka vjedhje këta që janë fetar, këta dhe kopjojnë. Ka njerëz që kopjojnë. Ka njerëz që kopjojnë letrën dorë apo shkrimin apo formulat, apo këtu apo në koma, ku ko ta dijonë. Apo e ndron komplet letrën. Ka profesorat pavëmendshëm. Ë Po tash ai e ka marr pa meritën e me merit, po në rregull, kush e humb si këto? Ai ti ai, ai është humb si se ti e ngrit profesionalisht, edhe intelektualisht, edhe fetarisht, ai as nuk ka arrit profesionalisht me u ngrit, as intelektual nuk mund të kur me vjedhje. E as fetarisht e ka Allah nuk shpërblet. Për kundrazit dënohet se ka bë mashtrim. Bile ky është mashtrimi i dhëm, i i rand. Në në marrë të editorisë, Kjo është mashtrim i rand, për ata ka thon Resulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mena ghashana fa minna." Ai që na mashtron neve, ai nuk ka prej nesh. Nuk ka prej radhë të umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj nëse kush dikush e ka kët dëkuri shëmtuame me kopju me vjedh, kur ka testime, kur ka provime, do të largu vllazë. Shumë më logjikshme më arsysh me përsërit. Shkojnë 4 muaj, vjen afati tjetër. Shkojnë 6 muaj, 8 muaj, Po nështë të avano është një vetë, po të pak kur dilqë, ty atë brendë dërgjegje, për shemë u sëtë i e ingjinerë, cilën po e zamë, në ingjinerë statike, cilën që që e, e merë përsi për ndërtesën e madhe, a i du të me marë përsi për, për prej temelit, e tjenë dhe që bën Qysh ki me marë përsi për kër e dinë që ti ki notat e falta, ose notat e vjelta, të rëzohat ndërtesa vdesin, jo qinda, po një me vdek, që fa të i thush Allah? Së të gjithë profesionalisht nuk e qenë njafë për këtë punë, ose tjetëri shemullë ka marrë në atë kaluse në kirurgji edhe në e sërbatë kirurgë, a beseni që ka prej mjekve djetër të regojë, por disa atërinë nuk gozohemi marrë gërë shantit, ato mjetët, shka dha në shta kohë e gjatë absolutisht në krijes e njeria, në minjë edhe në tjera të ku bojnë e, eksperimente, ku bojnë prova, po i merë, si të gjithë e njeriu. Kto, nëse është shumë kohë shkon edhe nuk u thon me marr këto, diçka është në pyetje. Pse ndoshta ka ndodhur që të çaj profesori çaj sa i lëndë ka ndikuar që kjo lidhja farefisnore apo fqinësore apo tash unë zot edhe lidhjet politike po ndikojnë për fat të keq. E pra muslimani i devotshëm, muslimani i cili është rrugë Zotit, kur i shekta që kanë arritur saj absolutisht, pa marrë parasysh që kanë arritur. Na nuk kemi përkras të këtyn njerëzve. Ne i denoncojmë këtë raste. Ne i paracesim këtë raste. Dhe do të me bo këta në mënyrë anonime. Mi shku profesorit të SMS, ose mi shku letërën, mi alon të dere kabinetit, me i thonë një nëzans, i juaj, profesorin ndëruar, ju këshillon që tjenit ma vëmën shumë, ma të kujdesum, sepse në orën tuaj, kështu kështu, ose në kohën e provimeve, kështu, ose kur kemi këllëk fjuma, po keni jo, me paracit rastin. Shumë e profesorin. Se disa profesorë janë të pavëmendshëm, sidomos ata që kanë kaluar 60 që tash janë lodh me punë akademike, me punë shkencore disa prej tyre. Disa punojnë para ditën në CQUK, Qendër Klinike Universitare. Mas ditë punon privatisht, ndërmjet para ditës, edhe mas ditës ka edhe 2-3 ligjërata me dhomë. Ose një ka në ligjërata kanë fakultet, ose kanë një provim. Qa për jam rëmendja, është i disponum? Njëri nuk është i kryu në kështë i kryum për 3-4 punë mërë në atë ditës. është jala për punë të mëdhaja, se me qitë 3-4 kafe njëri, mërët me qitë edhe 3-4 mëdhajt, po për punë shkencore nuk mënë është i për një ditë me e përqëndru vetën të gjitha vendet njëjtë. Fjallë në Allahot me spjegue, po shumë herë mërë në atë ditës, A shka gja vështirë më përqendruat, gjithë kërë nuk mënë është mi adhonë hakun si dohet. Je e për ligeratën e parë, ose në dytën, ose në tretën, ose në katërët. A motë katërët me thonë isha perfekt, isha i përsosën, isha gjda ajeta po hadith e zbrita në vendin e vetë, në kohën e vetë, para gjematit saktuar, kjo është pak e vështirë. Dhe a cili kërkon mbrojtjet e ka Allah, a cili mbështetet Allahot të pa morë për asyqë nëse mbledhe dhe me dhjetra apo qindra gjelaz a fër ato nuk e dëmtojnë ndashtë i vështërsohet pak veprimi, e vështërsohet mundësia e levizjes mirë po Allahu Teala i qel dyrt, i qel rrugët e ti thot Allahu Teala, wa men jetë taqillahë i jet e gjallëhu më këraja ajë që ka drojë Allahon që ka takva lak. A i që është i dëvatshëm, Allahu i hap ati dyrt. Ja qel, ja hap Allahu dyrt. Po jo vetëm kaq, o e jërë zuk min hejthu la jahtesib. Dhe e furnizan atë nga ai nuk e logarit fare, nga ai nuk e mendon fare. Wa men jetë wakkel ala Allah, thë hua hasbo. A i që i mështetë dhe Allahot, kërkom brojtje prej Allahot, kushim jaftën atina? Allahu. Nëse kërkon mbrojtje prej policis, ose nëse kërkon mbrojtje prej ushtis, apo me me thonë nga policia, që me të mbrojt policia, ose ushtria, ata nuk të mjaftojnë, ata të mbrojnë për një kohë caktuar, pas taj të lanë, se ata nuk kënë 24 orë të lidhën vesh me ty, kanë edhe punët e tjera, ata nuk janë të mbrojtën nga kotja dhe nga qumi, atë në që ka figura E, publike, i ruën policia, dhe ndërko kote të i para dereset, e polici, edhe hynë hajnat, ose hynë ata kriminellet edhe e sëllmojnë ose edhe vrasit. Po nëse i mështetesh Allahot, që përhat Allah? Wa men jetë të vëkkel ala Allah, dhe hua hesbu. Kush i mështetë Allahot, ati i mjaftan Allah. Nuk a thonë i mështetë është edhe zote dhe shabohat, jo, ka thonë, thë hu hasbu, a i mjaftan atina, ku Allahu? Sepse Allahu është mbrojtësi brojtë si mirë. Andaj në rastet të këtila, një prej shkasheve që në mbrojnë nga gjelozia, nga njerëzit që bojnë gjelozia, po nga keqja e gjelozis, nga keqja e gjelozve, është të kërkojmë mbrojtje tek ka Allahu subhanën wa ta'ala. Shkaku tjetër i radhës, që na mbron nga keqja e xhelozëve dhe nga keqja e xhelozis është devotshmëria apo takwallahu dhe kujdesi në urdhnat e Allahut subhanahu wa taala. Pra, me qen i kujdesshëm, me qen i vëmendshëm se çfarë po bën në jetën tonë, se si po vepron në jetën tonë, apo vepron halal apo haram, Po këtë nuk bën me këqyr vetëm disa xhana ja, të mëdha, sikur ti kush, ja elhamdullah ne pei drogës, por runa pei alkoolit. Ti do të mundojt edhe pei fjalëve të kota. Se dikush ka pak sens për humor, po gjat humorit i te i kalon kufit. Nuk ruhet. Dikush gënjim, të gënjen të rën për hajgore. Çe? Çi kjo mungesë të dobët shmëris. Ta merr telefonin ta mshef 2-3 orë, Edhe thot për hajgare po ata, po po të më lasi të regjistrove rëndës, o regjistrove gënje shtarë. Ti nështë e ke bu me homar tjetë me qeshe sene, edhe ato e ke mërzit një ko, e ndështë të dikur e ke gëzu, po të zotit ti je e futë në regjistrë në gënje shtarëve. Për aqë ko sa ke gënjue? Në qoftë edhe për homar. E na nuk po jemi të kujdeshëm, na dhe vëtë për e konsiderohi vetëm ato gjana që jënë qarta. El haramu bejinun, el halalu bejinun. Haramu është i qartë, edhe halalu i qartë. Edhe që të alkoholin, drogen, zinan, dikush ka matën, dikush edhe ka matën, unë azot është kote funit për marën, ja për shtëpi, ja për kerë, ja për martesi, për studime, kur dënë me qëllë t'i dere, shëjtoni t'i hopë dyrë, këtë i, dyr, i bën halal, këtë ka matët, me përcindjet madhe dhe të dhe t'i bën, po t'i duhet me lanë me të hapë Allahu dere, kur jenë me shtërsi. E pa ka matë, pas taj t'i e, e zidhë problemin, se përmenu me herët, o men ma ja khreja, Nëse ki frikën Allah të i devatëshëm, Allah të i hapë rrugët e furnizimit. Ta ka bydë rrugën për mes kamatës, pa ta ka qelë rrugën për mes një e, dere tjetër. E ki një dere tjetër. Dhe kush ka frikë Allahën, Allahën bërona të dhe erunë nga të këshijat e nuk e lenë në dorë të dikoj tjetër. Vetëm do të me pasë sabër. Me qeni dhe vëtshëm, me pasë dorim kur goditesh me këto provokimet apo sulmet e xhelozve, sulmet e injorantëve, me pas durim sepse Allahu Teala thot wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Nëse ju bëni durim, nëse ju jeni të devotshëm, keni frikën e Allahut La ya durrukum kaiduhum shay'a nuk ju bën dëm dinakria mashtrimit ynas. Ata më me të botit dëm, ata më ata të cilët janë të prirë me bo më ashtrime, janë të prirë me bo intriga, janë të prirë për dinakri, janë disa njerëz dinaka, mirë po, dhe shtë para njërës ata nuk diktohen, nuk vrejhen, po tek Allahu të dihen, edhe thëtë Allahu, la je dhurru kum kejduhum, shëj a, nuk ju jo bën dëm, dinakria e mashtrimit të në asqa. Pra, rri, apo që shtetë populli flajë i qetë, sepse nuk të dëmtojnë për asë një moment, për asë një qastë. Absolutisht. Pastaj, eh, Rasulullah s.a.s. i tha Abdullah ibn Abbasit, radhi Allahu an huma, i Rruja Allahun, Allahu, të ruën të Tash është interesant për kthem që shtu pe për kthein edhe koleg tjerë. E kjo pak tash kur pe lexon dikush pa koment, po thotë çish mora vllah këta po kallzojnë se Zoti është i gjithë pushtetshëm i gjithë fuqishëm e tash ti perun Allahun. Jo, nuk ka për qëllim me rujti Allahun. Se krijesat nuk mund të ruaj krijuesin. E kundërta, krijuesi i ruan krijesat. Por rujti dispozitat e Allahut. Mos i te i kalë. Mos i shkel kufit e Allahot, ti ka caktua Allahu kufit, cikru po e zonë këtë tavolin, te mosi te i ka la kufit, Mos i shkel kufit, të herë ati e shko, po jo me i shkel kufit e Allahot, kush rruhet prej harameve, kush rruhet prej harameve, edhe kush i praktikon ato që i ka urdhnu Allahot e ala, ai e ka rrujt Allahon, e ai që e ka rrujt Allahon, Allahu e rrujnë atë, pra ti mëso brëngës, në shit blerje ty, apo fiton, apo humbë. Ti çka do të mu bregos shit blerje, po e zamë? Do të mu bregos mos peshtin aty rëshfetin, miton, se ke po të na, për me i rëshfetit mitës, nuk po jam fillim kur gjo, po për po e thëtë nëse fitoj të nderin, masanena, unë e kështu nuk do mitë rëshfet, po masanena, nena, shimi, E kur të shien ma sanina, kjo ka fitu të ndërni që në miro një 5.000 euro. Po 5 euro, 5 cent me adhun që sa i thujnë mita. Qistoj i thujnë mito, arabisht i thujnë rishve, rishvet që i thujnë gjotë popullit, kjo është për arabishtës, rishve. E për këta që japin edhe dhe marin rishve, ka thonë Resulullah s.a.s. le anë Allahu rashi, wal murteshi. Allahu e ka malku ato që je e, rishvetin miton, edhe ato që e me rishvetin miton. Ti gjatë të rektis tënde, përso po, po po po, brengas apo fiton apo humbë, përbrengasu mësë për te cka mota të Që të t'i brengë Mos po i ka lëku fitë e latë, ke marë ka matë. Apo jep me ka matë. Ti gjatë të tonë mos u brengë Për t'i të, të rëgja. Po brengë edhe për zekatën e asaj pasurije. Se në kohën bashkohore po dikush. Ja, në kurs për i kam për shambull 3-4.000 euro sa është ajo shkalla për me fillu me lënë zekatin, me arrit një sabin, kur si kam të në vitin, këj qarkullën me qinë mira, po kur t'ja lepsh fund vitit, për shemë prej Ramazan në Ramazan, kërve Ramazani, këj nuk i ka një qinë këta e ka një lëgarit tjetër, për ato një këmë këshillu dhe për po këshillu edhe tash, kompanit e mbla, që kanë disa punëtorë, 5-6 punëtorë, 10 punëtorë, është mirë me pas një hojzë profesionalist, me të këshillue, na po kemi mundësi sad, me pas një këshilltar po e zonë ekonomik, apo se, apo një kontabilist, për me në e shikue kontabilitetin e një shqetore që punën të vetëm aty, ose punën djallit, Po me pas kontabilistin, e po dodë se me pasar kemi hyrje e dalje. Ky tjetëri i ka tre antarë të familjes, po i ka 3 mjek. Një e ka stomatologës, e për një një tjetër e ka tashma problemet e infartit, e ka një kardialog, edhe një tjetër ku e di, një abdomen, a e din, po i ka gjetja 3-4 mjek për 3-4 antarë të familjes. E ky tjetëri i ka 3-4 antarë, ose 300 antarë, familja me e gjonë, e kanë biznesi që, që qarkullojnë me miliona, që keni konsultant, shëriatik, fetar, ja, ja, ka gjallar plët, më rëti mësë më kalëzu, më gjallar në përgjamia, ty, ty që të apërcilë në qëtar biznesi, a qësh pashkana, qa po bana, se ka ne vlasni e cka mata, e din në pasoni si kur hia që të ecë për mas, o ty nuk e këshu, se habit e shto i këshu për para, e të ecë ka për mas, a ty nuk e din shemull në qato transakcione bankare, apo qato malna, nuk e din që të ecë ka nuk e din ashtë cilat malna ecë ka Andaj do të më pas kujdes po. Me kujdes të pra. kuj vatshme. Kujdes të vatshme, ruhet, ky smërzit ata po fitan apo humba, ku ta diun apo falimenton se nuk kanë dorën e tina. Po ky mërzitet mos po prek në kufit e Zotit. E pëqysh mos më mërzit për pasoni? E dini pëse së mërzitet? Pëse Allah po thot e eh, fadhillah, Hëruja Allah në arë lau të unë titit, ashtë garantum. Allah nuk ka fol edhe me ndryshue e e tina. Ska ndodhë kjo, ashtë do të ndodhë një herë. Fjala e Allahut është e vërtetë, e pandryshueshme, absolute, e premë është. Andaj ti pra mos u merr çfarë do të bëhet, po merr çfarë po bëjmë tash me për zon me biznesin ose me punën e studimeve pasi që ju jeni student. Çfarë do të bëjën në kur të kryejë diplomën, të bëjë kështu të marr master, doktoraturën, vënë të pozicionin në kota. Oh, vëllai, pse marr po marrëzitë ashtu për këtë punë? Po je aje zoti kësaj bote jo. Aje të razë që i furnizan njerëzit me roga, me, me puna, me ato. Jo, së jam. A ndorë të anën e nëjse një, po të jasë edhe i pari shtetit si, po dhe i pari shtetit me qenë, të ndorë si ki prapë. E ja, kujtë mi alonë, po leja më mëre që që interesohet për ty kur flenë. Se ti me ndonë me ndonë për vete një adhe torë, dhe më torë, dhe kur bjen një farë depresion, një farë plëgështi e lenë krejtë. Po edhe kur i depresion, edhe kur i e Allahu kujdeset për ty. Subhanallah. Ti vlen, na shash po më vlen xerat, na s'po interesoj, sa do të me neve më vonë. Si dashte ke me atë fjalë të Allahut të, të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Allahu dha tash kujdeset për neve. Edhe kush është pa ngron, edhe tash kujdes Allahu çka kemë ngron më vonë. Kush të ka ngron, kush e preferon darkën, nuk preferohet po çeshëmbull, po zon diku që preferon. Po ti bjen me fit, 6 orë, 7 orë, ti si interesosh për punësimin të në, për fejesën të në, për martesën të në, për gruën të në, për të fejumën të në, kush ka fmi për fmi të vetë, ti 6, 7 orë, 8 orë, këta gjumasha dhe të orë flajnë, a e orë i ka lau për përkujdesi në gruën e fmi, kush pa përkujdesi për, për gruën dhe për fmi në ti? Allahu, për ata pra ti më së so prauku pa me këto gjana, se na vë me mendua ashtu, na do të më thonë, çka do të bëhet më me thon, tokën se s'pim zën se çash shumë po shumohen, edhe çka do të bëhet më një 30 vjet kur të bëhemi na më të vjetër. Ka plesh një ajona çush ecuma, do të ecë mi njerëzja. Ose do të më bëj sikur në kinç e ka bolizën vetëm në fëmijë, të dytën do të më abortuën, nëse e bën, nuk goza me lajmë, do të më çit në një vend tjetër ose me mshef ose ku ta diunë. Ti çfarë gjeste? Po le, ma le, vla, se e që zotë, naj, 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 naj furtune, e lëshëm të oka një shteta, për një heri mytë Allah, 200-300 mija o mërë shpjetin, ose miliona, ku për dimna, e për shqivë luftë lufta që po bëhën tash, nuk e lufta klasike, e mo me shpate, me shqijet, na në të pres, tak, ja, tash, një pull, tak, up, një shteta qënë, runa zët, për ata jemi kunder arme nukleare, kunder armë bërthamore, këtyne do të hik. me ikë, me ikë këtyne gjanave, Për ata në nuk duhet me umërzit që ka do të, të bëhet, se po thuj, po po lemi shpejt po bëhet, si da mos ka vendet e lindjes, ta që ka mësy këta atë lindjes me i ka Evropa, se s'pë i zen ati. Heqë po se bëni marak, i zen, i zen. I zen, po, i zen, jashtë në gjikës tonë. Na nuk e kemi ditë shamur që do dhjenë gjenja kështu në Siri. Na kemi prit vdeket, edhe këtu e të natërshme, në po, nëse kam drejt me qujtë, në thoi, vdeket pa parashikus, ose të në jetë natërshme, nësi kemi prit kështu, 200 mijë shkuan. Ça. Për shef, sa do të mundshtua i shtet për mi bot 200 mijë. E sa do të në tarmen, ta shaj i shtetë dhe shumë shtetë që po bërbalëm në qësi krizash, aty nataliteti bjen me të madhe. Dhe të e marrin vetën. Shpërdoha me për botë, kemi e boshnjak Bosnes, Zeland, aty, aty, aty. e Bosnës Në Australinë, në Zelanë, në Amerikës, po këthejnë, Skandinavijatja atje, shkune për botë s'po kthehet që e bosja, po ka dhe sa dush, ka banë që të është, kanë metë fshatrat të tëra të thata. Fshatrat të tëra janë thata. Pse, është për ngurë këmplesht. Fshati, si dhe të mëstimën, se kanë pas dhunë prej sërbë dhe prej kratë, dhe dhe nërmal që kanë ikë. S'kanë mujtë atë me hynë grykë topit. Edhe për furrizimi furnizimi ty në paska qenë në Australi, paska qenë Kanada, paska qenë Zeland, paska qenë Gjekiu, s'pej përmendu kërështë të botës. Andaj ti pra mosu më mërzitë, qëfar do të bëhet, por të i mërzitë qëfar po bënë ti. A duke i kufit e Allahot, subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillahe të gjithu t'i gjahëk. Qëfar do të thotë kjo? Rujë Allah se do të gjeshë atë pranteje apo para vetës. Në gjithë dhe krizë, dhe së provë, Allah është aty me ty. Dhe në lidhe me këtë thotë Allah ta'ala, Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Vërtet Allahu është me ata që janë të devotshëm, që janë takwa. Vërtet Allahu është me ata të cilët janë të devotshëm wal ladhina hum muhsinun, dhe ata të cilët janë bamirsa, dhe ata që bojnë mirë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala nuk do të thotë se është me të devotshmit me çënjen e tij por ë me ta ka për qëllim një prezencë të veçant. Nuk prezenton Allahu me qenjën e ti, por prezens është të veçant. Dhe djetarët e, e, e Kur'anit, komentatorët e Kur'anit, më kanë thonë, inë Allah me alledhine të kau, Allah është me ata që jënë të dëvatëshëm, që kanë frikën Allahun, do të thëtë të këta di e nësërve të ijidë. Kjo ka për qëllim që Allahot të dihmën, të jep nësër, kur jeti në kriz, edhe të idë, edhe të përkra, të shtynë për para në proceset tu atë mira, që të qëllim është Allahot me ty. Për ata e keni pa po, në kotë krizave të luftave, 3-4 ështëri, këtu jenë dë tre vetë, këta do në fitimtara, ta shkojnë, ta shkojnë, ta shpëtojnë. Pse? Pse Allahu me ta? Me qka? Me nësër, me ndim? Ose, o shtartë musliman, po i zomë, 100 ose 200, jo muslimon, 1.000, 2.000 këta, po kanë ndimë, po jesim për para. Po për para në ështëria muslimonët, qysh, ka tejidin e ka përkrajen e Allah Subhanahu wa Ta'ala. Edhe me qenë me ta do të thëtë me pas elhidajet Allah, me pas udhëzimin e Allah Subhanahu wa Ta'ala. Me të mbrojtë Allahu edhe me të ndihmu Allahu. Dhe kanë thonë djetarët islam fa men kanë Allahu me ahu, fa ma hu al fi'atu allati taglib a me ato që është Allahu është për se ti do të jesh gjithmonë me atë grupin e njerëzve që janë fitimtar, që fiton çdo herë. Andaj me çan Allahu me ty do të thotë se ajo është udhëzuesi yt dhe ti nuk do të humbësh asnjëherë dhe ajo është mbrojtësi yt dhe ti nuk do të dështosh asë njëherë. Dhe pa dëshim se e, këto dy punë, këto dy shka që jenë shumë të rëndësishme një jetën tonë, për ata edhe kërë e lezojmë definicionin e devatëshmërisë, kemi disa definicione, disa, se si ti jemi devatëshëm, devatëshmëria nuk ka vetëm namazi, që dikushet definën kështu në a aj që falët së devatëshmëri, a, kështë njëri devatëshmë. A mo kërja për të rastit i parë, me ranë haram këj bjen. I dëvashmi nuk mundet me ranë haram. I dëvashmi nuk mundet me ranë haram. Pra ata një definicion që e gjenit të shpesht edhe i atribuat imam Aliut, radi Allahu anhu, e ka thonë se e takva dëvashmeria është el-khaufu min el-gjelil, me pas frikë. El-gjelil është Allah, subhanahu wa ta'ala me pas frik, ato që është El Gjelil, Allahun të ala, wal amelu bit të nzil, me punu me ato që ka zbrit, të më thonë me Kur'anin, e Allahun subhanu wa ta'ala, wal rejdabil qalil, me shen i knoqën, edhe me ato të pak të shta ka dhonë Allahun subhanu wa ta'ala, wal istiqdadu li jau min rëhil, edhe me u përkatit për ditën e shtengtimit, kër do të dalim, do të shkoj për i kësaj botë, ka të shkallë të dhe Për ata dhe Omer ibn al-Khattabi kur e ka pyetur njërin prej sahabeve, që për momentin s'po kujtohet emri, për devotshmerin i ka thonë o emiri besimtarve, o prisi besimtarve, a ke ecën ndonjëherë në rrugë që është me therra, me therra? Ka thonë po, çu ke gjetë vetën ose çu ke Ka thonë më e gjishtrimë me pas kujdes mos po shkelin therra. Çi shtosh devotshmëria, kaç shkojsh? që ka të bëjsh rruhesh më s'po bjenë haram. Jo të na hanë e pjenë krejnë në fundë kërë e mush barkën, që kjo më reqin e edhe këtë darkë, apo nëmë kjo me halala, me harama që a jo e mërë me mjellë barkë që ati po përneke. Qështë të po thoi këta tritë, edhe këta pleshë po thoi në hejtë zote dhe është a mullinin e ka a, po po e ka mullinin. Që A e rifi punan po me, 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 me pije narkotike, runa zotë është dileri e tyne, e këta interesant, kërë ja u roka në e këtyne dilerave, këta janë të nëjë gjymert shumë, të nëjë bon gjymert, a i menon që po bon a i se vapë, e dini pëse në gjymert, se menon me i lo gjynahet, a i, i gjamin, po me po, me, me të të në përmi mëj gjamin, për boj abdeshonën, për nuk bat me pare të drogës, apo me pare të alkoholit, apo të kamates, nuk bohet gjamia, nuk bohet hajrati. Po ashtu, e, a i është i devotshëm ruhet edhe në veshin e tij. Ruhet edhe në pijen e tij që është kish më ndikosh po pse çka ka lidhje me gotuj po ne gotuj po mund të takon e vjedhme. Ajo uh, vija u që vjen për po zonë me ramje të lirë për i malit e ka vjet dikush e ka qit te kopshtive të bashqeve. e pe kopshtit vetë ka qit te dera aty e shum ka bo hajrat qe se kriza ujt, e ujit e njerëzve e Allahut çpo a ky ma ka vjedh mua ose ta ka vjedh ty E ti kur e pira ato, ëllë, zotë të ashtofë bërë qëtë, ne mos të ashtofë heqë, se ti me të vjellë të kije, së po se vapë heqë, pra do të me pas kujdes, edhe në ushqim, edhe në pije, edhe në vëshmbathje. Dhe në këtë kontekst, është hadithi pe i gamberi së lësëllem, kër përshkunat njeriun i cili ka ullëtu në përshkretir, edhe e, ka kaplu nevoja për ushqime, për pije, për të të, të nët, dhe i ka ngritë duart lartë dhe thotë, ja, rëbë, Ja, rab, o, zët, o, zët. E pejga sallallahu sallallahu sallam, ka thonë, matamuhu haram. Ushqimi ti është haram. Vë me shrebuhu haram. Edhe pia ti është haram. Vë me lbesuhu haram. Edhe veshja ti në vesh, vesh mbathja ti në është haram. Vë gudhija bil haram. Dhe është i, i, i rëthum këjt me harame, fa emna ju së të Si ti përgjigjit ati Allahu ushqimin, pijeve, në shbathën, me haram, e masanena po presim me nga u përgjigjë. Ju e dini se për të përgjigjë një doa, një lutje besimtarit, ka disa kondita, disa kushte, po një ndër të tjera, është që të përgjigjë ushqimi, pija dhe vesh mbathja tjenë me halal. Andaj e lusim Allah subhanu wa ta'ala, që të bën neve prej atyre besimtarve musliman të cilët jemi të pastër nga kjo smundje gjelozis, dhe të nabon prej atyre besimtarve musliman të cilët pajisen me këto dy pun apo dy shkace që i përmendëm në takimin ton të radhës. E shala të alëm besi me shprejs edhe shprejsa në mbanë, sa Allah do të mundësën të akome edhe në javën e ërshme, pas të do të folim, do të flasim për shkace tjera të cilët na mbrojnë nga dëmet, nga të këqijat e xhelozve dhe xhelozis. Allahu na ndihmoft, na udhëzoft, aty ku është i kënaqur, Allahu na bashkoft, aty ku Allah nuk është i kënaqur për të atyre vendeve, për atyre njerëzve Allahu na largoft, e të gjithëve Allahu na falt me falin e tij të madh, at ditë kur njeriu nuk ka ndim, as dërmjetësues, as kënd tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala. rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala rasulna Muhammad.